sigurën e do të bëjmë gjithmonë, deri sa ta gjejmë se cilin person. Kemi me marrë edhe diçka tjetër këtë muaj? Kena probleme serioze me parën organizatë. Neve nuk na vynë ndihmat as fundet. Neve na vynë puna. A nuk peshet që asnjëna nuk jena mira? Kam të dashtë me nisë një punë me kretë gratë krushës. Me marru a i varë për me shqitë. Na i varë kena marru të njëtën. Që të punë ndi me kry mas mire. Po thojnë, ti shko në agimi gjallë, marre i kisharë për teje. Qka do që të bëjsh, e rro këtë familjen. Nëse si e t'ju bëhe slabë djallin tem, unë hala jam gjallë. Njerësit ngojnë, iken, si do mos kur tutën. Qushmuj me ditë që dhe ato e kanë gjujtë. Qka nëse ka iknohen? Vetë nuk mund është mi kry këto. Në ke lypë me t'një mua ju. Qysh për shkon, gra? Mirë, mirë. Ja bajmë në diqysh. Veshtina kalzona më nëshme shqip, tjera të kretë në i krymë. Për mëratë, ljumë që ndurët. S'pe bujmë për të.